Ai, për mes favorizimit të një kompanie private për ndërtimin e kullave në Lulishten, pra në bashkisë së Elbasanit, i ka shkaktuar një dëm prej 8.3 milion euro. Unë, kryetarin e bashkisë së Elbasanit, zotin Latja, kam një komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje, Rita. Faleminderit, besoj do të japim përgjigje. Në fakt, kjo është një akuzë që pak në për opinionin publik konsiderohet e rëndë, por cili është versioni juaj, çfarë ka ndodhur dhe si u njohët me këtë akuzë? Në fakt, në të rrafë parë më bëhet qefi që edhe Partia Demokratike ka besim për strukturat e reja të drejtësisë, basi i luftoj për kaq kohë dhe gjatë gjithë kohës ka pasur problematika me ngritjen e sistemit të drejtësisë dhe ka qenë një nga pengesat kryesore. Më bëhet qefi që më në fund po i beson një sistemi të ri të drejtësisë. Në fakt u njofta para pak minutash nga mediat për këtë akuzë që në thelb nuk ka asnjë gjë të vërtetë, është një inskenim total, pasi bashkia e Elbasanit është sjellur aty duhet të sqarojmë diçka që në fillim. Se ju jeni dhe jurist, edhe besoj, ta bëjmë dhe pak të kuptueshme edhe për qytetarët, se kur flitet për shifra e për sipërfaqet konsiderueshme, për vende strategjike. Po përpiqem të flas thjesht. Partia Demokratike po kthehet në gjykimin tim totalisht në komunizëm, ku pronën private të familjes Haxhiademit, familjes Geta, familjes Ferhati, që janë familjet vjetra të Elbasanit, po? Që këtë pronë e kanë marrë dhe e kanë kthyer në sistemi kur ka qenë Partia Demokratike, dhe nuk mund të thuash që kam lidhje unë personalisht me ish kryetarin e bashkisë të Partisë Demokratike Mina Xhiademi, apo me gjithë familjet e tjera të Elbasanit të vjetër për ndonjë favorizim apo për çfarë do lloj gjëje. Në fakt Partia Demokratike po e kthen edhe pronën ose po pretendon ta kthej pronën e kthyer ish pronarëve në pronë trual dhe bashkia e Elbasanit të sillej si pronare këtyre tokave. Realisht është totalisht tjetër gjë. Është një pronë private, po? Ku vetë pronarët e vjetër apo pasarësit e atyre kishin rënë dakord me një kompani private për të zhvilluar pronat e tyre, po? Dhe kanë marrë me vendim të këshillit bashkiak, ku prezent kanë qenë dhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike, po? Pak më shumë se sa 3 vjetësh, jo tani që jam unë kryetar bashkia, po? Janë sjellur si pronar me të drejtë të tyre, absolutisht është një procedurë ligjore, janë sjellur si pronar për tokën trual shtetërore. Dhe kanë marrë kompensimin, është vendosur kompensimi me 35% në një ndërtim të ri të bashkisë Elbasanit, i cili kalon një vlerë për më shumë se 4 milion eurosh, investimi që do kryhet nga kompania private, për zyrat e reja të administratës së bashkisë. Dhe kjo është e gjitha, pra nuk ka absolutisht asnjë gjë të vërtetë. Është totalisht një skenim ku vetë strukturat e reja tani të Partisë Demokratike po përpiqen që të heqin nga qyteti Elbasanit figurat e vjetra që kanë qenë Partisë Demokratike, që kanë qenë edhe antar të Këshillit Bashkiak, po? Që e kanë votuar, pasi dihet mandatin e kaluar Partia Socialiste nuk e ka pasur shumicë në Këshillin Bashkiak që të vendoste me një shumicë të cilësuar. Ka pasur Partia Demokratike bashkë me aleatët e saj dhe kanë qenë të gjithë bashkë Këshilli Bashkiak i qytetit Elbasanit që ka vendosur këtë marrëdhënie kompensimi ndërmjet kompanisë të zgjedhur nga ish-pronarët dhe bashkisë Elbasanit për një marrëdhënie, kthimi fizik të pronës, ashtu siç do rëndon kur pronarët e trualit duan ta zhvillojnë atë me një kompani private. Është e njëjta skemë dhe nuk ka absolutisht asgjë vërtet në këtë. Është thjesht një luftë e brendshme e Partisë Demokratike dhe një ngërsh që ka vetë Partia Demokratike që ka mitenin vjen që nga leadershipi me bërjen e logarive dhe të matematikës. Të lutem, është favorizuar, thuhet saksisht, është favorizuar kompania private, duke falur tokë publike për ndërtimin e kullave në qendër të qytetit Elbasanit dhe se bashkia nga kontrata e partneritetit, pra publik-privat, humbet një sipërfaqje të konsiderueshme toke prej 11.912 metra katror ose 8.3 milion pra euro të llogaritura. Është absurditet. Edhe normalisht kontratat ne do edhe organeve ligjzbatuese do ja vëmë ashtu siç ka Partia Demokratike, se kanë qenë vetë antarët e asaj në Këshillin Bashkiak kur e kanë votuar këtë marrëdhënie, kur e kanë votuar këtë marrëveshje dhe absolutisht edhe ne do ja çojmë të gjitha strukturave të drejtësisë, mundësisht edhe do t'i bëjmë detajet ashtu siç kemi bërë edhe më përpara, pasi është një inskenim i cili ka filluar muaj përpara, po nga personat të cilët e kanë votuar vetë atë marrëveshje dhe atë kontratë në Këshillin Bashkiak, të cilët normalisht tani me sa duket janë papëlqyer nga leadershipi i ri i ardhur në Elbasan
dhe fillojnë luftën me njëri tjetrin për gjithë problematikat dhe spastrimet që duan të bëjnë dhe shkatrimin që po i bëjnë në thelbe dhe edhe Partisë Demokratike po edhe opozitës në Elbasan. U kujdeset në këtë komunikim në fakt që të thonë që gjithçka që skenim dhe është politike. Beteja për vota e sjell këtë në gjykimin tuaj, duke qenë se edhe procesin zgjedhor ju e njihni mirë, keni indicie se gjithçka bëhet sipas asaj kësaj beteje të 25 prillit. Çfarë mund të thotë? Është një proces që ka filluar kohë më parë në Partinë Demokratike për shkatrimin e gjithë strukturave të vjetra të Partisë Demokratike. Dhe kam idenë që është po e njëjta gjë që vazhdon akoma. Ne, një gjë është e sigurt, Bashkia e Elbasanit është totalisht sipas akteve ligjore dhe nënligjore, nuk ka falur asnjë centimetër tokë publike askujt, private. Absolutisht jo për ndërtimin, por as edhe për të gjithë pjesën tjetër të marrëdhënies që është në këtë marrëdhënie kontraktuale ndërmjet Bashkisë së Elbasanit, e cila e cilësova dhe do ta cilësoj, është miratuar dhe kanë qenë prezent dhe antarët e Partisë Demokratike prezent aty në atë mbledhje, ku pa votat e atyre nuk bëhet dot asnjë gjë në Këshillin Bashkiak të Elbasanit. Ele me kaq, unë të falenderoj për gjithë sandave me opinionin publik për këtë akuzë e cila është e rëndë në fakt, shpërdorim detyre. Është jemi mësuar tani Aida me këto betejat e vogla që normalisht gjithmonë bëjnë edhe persona të tjerë aksesor, pavarësisht se Partia Demokratike është përpjekur gjithmonë apo edhe leadershipi i ri tani me frymën që ka sjell në Elbasan për pengimin e zhvillimeve të qytetit, për pengimin e punëve publike, për baltosjen e çdo gjëje e cila kam idenë tani vetëm është hapi i parë që po ndjek leadershipi i ri i Partisë Demokratike, mos lej qytetin zhvillohet. Kjo është absurde dhe një gjë e siguroj që nuk ka për të ndodhur që qyteti i Elbasanit mos zhvillohet, mos zhvillohen planet që ne kemi për infrastrukturën, mos zhvillohen projektet e mëdha që ne kemi për Elbasanin për ta ridimensionuar të gjithë si qytet, por edhe për t'i dhënë një zhvillim ekonomik qytetit. Dhe besoj po e bëni edhe me konsultimin e publikut, ëh? Patjetër. Se dhe kjo është e rëndësishme dhe ne po hasim me probleme të tilla. Mirë, do të mbetet ndoshta për një komunikim tjetër. Çfarë po ndodh me Elbasanin, cilat janë investimet, pikat e forta dhe pikat e dobta? Do të jetë një komunikim i radhës, besoj e kam fjalën nga ju për të parë dhe se çfarë po ndodh në këtë qarkë të rëndësishëm. Gjithmonë disponuash. Unë të falenderoj se kënaqësi. Shumë faleminderit për mundësinë që na dhatë shpërimin. Punë të mbarë.